Ta mal mal, unë i këtë punë kam bëtë anë jetën. Edhe dashni s'kam po asë kur, jo kam po asë dashni. Por nuk e kam ditë me e paracitë, në është ta kusë ditë. A pove, ka lej, ma te për në dridhë unë, se gjove kërë ka lej. Ja, edhe jeshtë i kam pas bëtë dashtë, me dashtë një këtë, edhe e pështë gjotë në kështu, edhe nuk me ti për mu. Me ta besjarë. Iku një dali, mërë, iku një dali. U shë ti këtë gjithë me gjithë mu, të anë gjithë mu. Edhe punë, profesion, një këtë. Ashtë i prenari to, o që a shkojnë mirë me një tjetin burë e gru. Në ka marë në punë, me pasur shpinë. Një këtë punë, më bëjnë, një punë, një punë. Me hangër, me hangër, me hangër bëkë. E shkreti vetë. I shpjeti e më hajde. Anton Krosaj e Drone Gjaj. Hajde me lyllë jemë, hajde me zemër jemë. Hajde me zemër, hajde. A të kujtohet të ashtia jonë? Of, Lullet, kaj filet, rëna filet. A të kujtohet gëmë? Po, si së kujtohet me zemër. Kam dash me gjithë palpësin të më, me shpirë. Urna gru e dashtën, urna. Ua, falemnesh shumë, shumë falemnesh. Vetë se gru e dashtën, që pas me mimit temë, Pa? Dashunia është sakrificë malë, është lodhje, del djerë sa i kaqë. Lodhje e fort, punë dhe vetëm punë. Ja ma i të marë shatë keqen, mas o habit ma i zemër, po që farë punë e dashnia? Dashnia është qef! Dashnia gru, është sakrificë të është. Ashtë lullje. Rrëmër. Më falë. Ikëvëm. Ja, ba. Etë, dashnia ashtë sakrificë. Ashtë punë. Ashtë lullje. Unë me gru e dashën, dashnia. Se më se ka provu në i herë këtë qashtë dashnia. Ja, ma i të varshat keqen. Si mas studimeve të fundit të institutit francez të seksologjisë, më rezulton që dashnia Ashtë qef dhe vitëm qef. Thutit, që të nëmë? Ja, ja, desa me ilo njëse mizë një atë, ja, ja. Thutit ashtu. Nga të mas mizëve i shkreti. Thutit ashtu. Po, si mas studimeve të mija personale, thash, qindë herë po të apërshish, dashnia është punë dhe vetëm punë. A i s'ju të fërtë kë, dhe me mi që u nervat. S'ki halti dhe me mbo nervës e shakur? Jo, s'po të bëjmë nervë ahit! Mërë dashnia është qef edhe ka marukja punë edhe mëse zgjatë ma të tash! Dashnia është punë! Mërë qef tash! Dashnia është punë! Qepe! Më dhe! Dashnia punë tash! Qef tash! Punë! Qef tash! Punë! Mas bani një shtumë, që përbani një shtumë? Ertë, amel, mjaltë, kretë, dashnia është ashtë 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 Dashnia është punë! Ti që po thu? Dashnia është qef! Pasha shkirtin e bas, prenor, ka krejt drejt kja njëse jote. Se? Se dashnia është taman qefë. Po pse? Po me pakar pun ma kikshin leon mu, marburri dhok. Po se për një morë.